Përshëndetje të nderuar shikues, jemi të akuar në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Universiteti Eqrem Çabej po vijon trajnime në kuadër të programit kombëtar të zhvillimit profesional të mësuesve për vitin akademik 2024-2025. Pedagog dhe trajner të specializuar po japin një mbështetje të vazhdueshme për mësuesit mbi sfidat e mësimdhënies në epokën digjitale. Sezoni turistik në Gjirokastër, sipas të dhënave, pritet të nisë me shifra të kënaqshme. Në këtë kuadër, kryetari i dhomës së tregtisë, Maksim Hoxha, bën me dije se janë marrë masat nga të gjitha strukturat hoteliere dhe bizneset për përballimin e fluksit të vizitorëve dhe cilësisë së shërbimit. Ministria e Arsimit dhe Sportit ka akorduar një fond prej 1 milion euro për rikonstruksionin e godinës së shkollës nëndvjeçare të Finiqit. Drejtuesi vendor i arsimit pretendon se ky investim do të përmirësojë cilësinë e mësimdhënies. Libova ka nisur sot organizimin e aktiviteteve dyditore në përkujtim të 100 vjetorit të vrasjes së heroit të popullit Avni Rustemi. Ishte shkolla nëndvjeçare që mban emrin e tij, ajo që mbajti peshën e programit për ditën e parë. Ju njohim tani më gjerësisht. Universiteti Eqrem Çabej po vijon trajnimet në kuadër të programit kombëtar të zhvillimit profesional të mësuesve për vitin akademik 2024-2025. Pedagog dhe trajner të specializuar po japin një mbështetje të vazhdueshme për mësuesit mbi sfidat e mësimdhënies në epokën digjitale. Mësuesit me eksperiencë 50 vjeçare që ushtrojnë profesionin në rajonin Jugor kanë startuar trajnimet në kuadër të programit kombëtar të zhvillimit profesional për vitin akademik 2024-2025. Ato zhvillohen në Universitetin Eqrem Çabej dhe drejtohen nga didaktistë dhe mësimdhënës të specializuar sipas fushave. Aktualisht në fazën e parë po zhvillohen dy module që kanë për qëllim të futin një përmirësim më të madh në proceset e mësimdhënies dhe mësimdhënies nëpërmjet situatave konkrete nga jeta e fëmijëve. Kemi një trajnim në Universitetin Eqrem Çabej për lëndën e matematikës. Së si të jetë më e pranishme në jetën reale kjo lëndë dhe të bëhet sa më lehtë për nxënësit. Situatat janë sa më të lehta dhe ti transmetojmë ata sa tek ata sa më qartë. Për të mësuar ose për të zhvilluar sa më shumë në realizimin e lëndës së matematikës tek fëmijët nga jeta reale, gjithçka të prekin me dorë dhe të zhvillojnë gjithçka nga jeta reale për zgjidhjen e një situate të caktuar. Për herë të parë, Universiteti Gjirokastrës po implementon metodat e simulimit në bazë të platformave të realizuara nga universitetet amerikane. Kam realizuar platforma konkrete simulimi dhe kjo ka të bëjë pikrisht me përfshirjen më të madhe të teknologjisë në fushën e mësimdhënies dhe mësimnxënies, gjë që edhe këta mësuesa janë mësues që do të takojnë një periudhë më të ardhme dhe duhet që të pajisen me këto njohuri dhe ta fusin teknologjinë për të realizuar më mirë formimin e kompetencave tek fëmia. Këto platforma simulimi janë shumë konkrete, fëmia duke punuar aty shikon se çfarë ndodh dhe çfarë ndryshon dhe është në gjendje që të kuptojë edhe fenomenin natyror, të kuptoj interpretimin e tij, të jetë në gjendje të interpretoj edhe të dhënat, të ndërtoj edhe grafike të thjeshta e mëra. Universiteti Gjirokastrës do të ofrojë trajnime të specializuara në 12 module në profilet matematik, fizik, biologji, kimi, gjuhë tërësi dhe arsim fillor duke përgatitur mësuesit për sfidat e mësimdhënies në epokën digjitale. Deri në fund të 2024-s pritet të përfshihen në këto trajnime 850 mësues. Sezoni turistik në Gjirokastër, sipas të dhënave, pritet të nisë me shifra të kënaqshme. Në këtë kuadër, kryetari i dhomës së tregtisë, Maksim Hoxha, bën me dije se janë marrë masat nga të gjitha strukturat hoteliere dhe bizneset për përballimin e fluksit të vizitorëve dhe cilësinë e shërbimit. Në Gjirokastër ka nisur përgatitja për sezonin e ri turistik nga të gjitha strukturat hoteliere dhe bizneset. Pritshmërit për sezonin e ri turistik në qytetin e Gurt pritet të jenë tepër të larta nga ato të një viti më parë, ku erdhën për pushime turist nga mbar bota. Këtë e bën me dije kryetari i dhomës së tregëtisë në Gjirokastër, Maksim Hoxha. Duam që ashtu siç kanë nisur para rezervimet e para që janë implementuar rezervim, të vazhdojnë dhe ato të tjerat në të njëjtin ritëm, pa patur çelëndime në mes,
bizneset shohim një gjatë periudhës së dimrit apo të jashtë sezonit pam një fluks të shtuar të investimeve, rregullimeve nga ana e bizneseve dhe për dikush shtoi një dhomë, dikush restauroi një restorant. Si pas kreut të dhomës së tregëtis Maksim Hoxha, objektivi i këtij viti nga strukturat e hotelerisë dhe bizneset është përballimi fluksit turistik dhe cilësia e shërbimit. Ky sezon, sikur të ketë këto prurjet që ne presim, do jetë dhe më mirë nga ana e biznesit për t'i pritur dhe për t'i shërbyer këtij fluksi turistik. Turizmi është kthyer në epicendrën e investimeve nga shumë qytetarë gjirokastrit. Vetëm për gjatë vitit 2023 u hapën një numër i konsiderueshëm biznesesh të reja, kryesisht në fushën e shërbimit si hotele, restorante, bujtina apo dyqane suvenirash. Ministri i Arsimit dhe Sportit ka akorduar një fond prej 1 milion euro për rikonstruksionin e godinës së shkollës së 9 vjeçare të Finiqit. Drejtuesi i vendori i Arsimit pretendon se ky investim do të përmirësojë cilësinë e mësimdhënies. Godina e shkollës nënvjeçare të Finiqit u ndërtua për herë të parë në vitin 1946, kurse në vitin 1999 është kryer rikonstruksioni çatis. Gjatë viteve të fundit janë shënuar pjesaritje të rrezikshme në strukturën e godinës, ku një pjesë e ambienteve ishin të mbulura nga lagështira. Amortizimi i skajshëm i godinës ka detyruar pushtetin vendor të hartoj projektin për rikonstruksionin e plotë të saj, duke kërkuar fonde nga Ministria e Arsimit. Po si do të ndikojnë rritjen e cilësisë së mësimdhënies rikonstruksionin e kësaj shkolle? Ishte një kërkesë e kaershme, është një shkollë e cila mund të frekuentoj nxënës nga gjithë zona dhe patjetër me kushtet që do të krijoj, me ngrohjen e veçantë, me sallat e veçanta, me laboratoret e veçanta, do të mundësoj një cilësi më të lartë në mësimdhënie, por dhe një mjedis më të përshtatshëm për dhe më të sigurt për nxënësit minoritar, por dhe shqiptar që vijnë në shkollat tona. Me akordimin e fondit nga Ministria e Arsimit, pritet që Bashkia e Finiqit të fillojë procedurën e tenderimit dhe më pas fillimin e punimeve për rikonstruksionin e shkollës së Finiqit. Aksion në rajonin e Gjirokastrës për prerje në lidhjeve të paligjshme në rrjetin e ujësjellësit. Si pas të dhënave nga ndërmarja ujësjellës kanalizimeve, vetëm në ditët e para të këti aksioni janë konstatuar mbi 80 lidhje të tila, ku numrin më të lartë abuzimeve e mbajnë zonat rurale. Ndërmarja ujësjellës kanalizimeve në Gjirokastër ka nisur aksionin për ndërprerjen e lidhjeve të paligjshme në rrjetin e ujësjellësit, si në qytete, ashtu edhe në njësitë administrative. Si pas bashkimtolës, inxhinier në këtë institucion, më problem janë zonat rurale që mbajnë numrin më të lartë të abuzimeve. Vetëm në ditët e para të këti aksioni janë konstatuar mbi 80 lidhje të jashtëligjshme. Po punohet jo vetëm për njësinë vendore, këtu në Gjirokastër, po dhe në njësitë e tjera, përsa i përket lidhjeve të paligjshme dhe të dyfishta që ka në shumë zona, të cilat janë reduktuar, përveç kësaj, punohet edhe për mbledhjen e debive. Debive të cilat janë të mbartura në vite, sqarimin e tyre me rrugën e tyre administrative dhe ligjore, dhe nga ana tjetër, zbatimin e tyre kundrejt detyrimeve që kanë abonentëve që kemi ne si shoqëri. Nga ana tjetër, Tola apelon për banorët të kenë kujdes në ruajtjen e ujit, të mos lejojnë rrjedhje pa kontroll të tij. Ruajtja e ujit dhe rrjedhja pa kontroll e ujit është dëmtim jo vetëm te abonenti kur rrjedh uji, por edhe për gjithë të rrjetin në atë sistem ujshpëndarës ku ndodhet ky fenomen. Kërkojmë një farë interesi nga ana qytetarëve për sa i përket këtij problemi. Nuk kushton gjë një qytetari ku ka rrjedhje ose ku ka problematik të na bëjë një telefon. Për të gjitha rastet e konstatuara krahas prerjes së lidhjeve, janë proceduar sipas ligjit edhe autorët e këtyre shkeljeve. Aksioni do të vazhdojë deri në ndërprerjen e të gjitha lidhjeve të paligjshme në linjat e ujësjellësit. Dalja e prodhimit të vendas në tregun e frutaperimeve ka sjell edhe uljen e çmimeve kryesisht në grupin e zarzavateve. Nga një vëzhgim i bërë në tregun e qytetit, shihet se çmimet kanë pësuar një ulje me 20%.
Fermerët e Gjirokastrës ka nisur të nxjerrin në treg prodhimet e stinës. Në këtë periudhë ka dalë sallata jeshile, qepët e njoma, hudrat, spinaqi, erzat e ndryshme e të tjerë. Shumë prej qytetarëve preferojnë që të blejnë prodhimet vendase, kjo për një sër arsyesh. Se të janë, themi se janë më bio. Tani se di, bare sa kontrol kanë. Po themi se janë që më bio. Spinaq, sallat, hudhër, qep, të gjitha. Marrë i kanë shumë të mira. Në mirë është e vendit, prodhimi tonë. Për mikrofonin e RTS Gjirokastra, qytetarët janë shprehur se edhe pse prodhimet janë të stinës, sërish çmimet e tyre janë të larta. Jo, çdo ditë, jo, se janë të shtrenjta, por marim. Çmimet shumë të shtrenjta. Jo, se, për ne pensionist e pa mundu. Çmimet janë të shtrenjta, po shti edhe, s'ka, kush o blej. Sa shitet një tufë me qep? 300 lek, 400 lek, 3 gjysëm, baret 3-1000 lek. Salata e vendit? A, kjo e vendit të gjitha, atë shtrojnë të janë si vjetë. Sa salata e vendit? Po ka me 4, ka me 5, barët si e kap, 3-1000 lek, unë angele një shesë majtë, sa që i marrin, poshti hedhi. Tregëtarët dhe qytetarët shprehen se çmimi lartë vjen si rezultati i shtrenjtësimit të farave dhe plerave kimike. Libova ka nisur sot organizimin e aktiviteteve dy ditore në përkujtim të 100 vjetorit të vrasjes së heroit të popullit Avni Rustemi. Ishte shkolla nëndvjeçare që mban emrin e tij, ajo që mbajti peshën e programit për ditën e parë. Mbushet plot një shekull nga vrasja e heroit të popullit Avni Rustemi dhe sot Libohova startoi organizimet në përkujtim të djalit të saj, që e bëri të njohur gati në gjithë Europën. Shkolla që mban emrin e tij ishte iniciatorja e aktiviteteve ditën e sotme, ku ka mirëpritur banor, përfaqësues të pushtetit lokal, por edhe nxënës të shkollave si motra. Krisma jote në Paris, ishte krismeve gjëlis. Avni ka vetëm ditëlindje dhe nuk ka asnjëherë vdekje. Detyra tonë është që ta përkujtojmë gjithë një veprën e tij. Këta nxënës të shkollës së Libovës që mbajnë emrin e madh të Avni Rustemit, por dhe ata që kanë ardhur nga Tepelena, që mbajnë emrin e të madh të Avni, gjithë një të jenë krenar për homazhet që bëjnë veprës dhe lavdisë të tij. I paharuar të jetë kujtimi i Avni Rustemit, le ta mbyllim këtë mesazh me këngër simbol që thot mos pandese o arore o lule Avni Rustemi. Mëtej u vijua me një vizit në shtëpinë e lindjes së patriotit Libovit, ku tash me një nga dhomat është kthyer në muze me punime nga vetë nxënësit. Këtu jemi në dhomën muze të heroit të Avni Rustemit. Çdo gjë që është vendosur këtu është bërë nga nxënësit e shkollës Avni Rustemi. Duke qenë se shkolla jonë është shkollë qendër komunitare dhe ka projektin e Ministrisë së Arsimit të jashtë orarit mësimor, të gjitha punimet e nxënësve të punuara në këtë orë janë marrë dhe janë vendosur te kjo dhomë që jemi aktualisht dhe të cilat shprehin, fëmijët shprehin talentin e tyre për punë të ndryshme. Dhe kështu me stenda, me foto, me portrete të heroit, është mbushur një dhomë dhe e kemi titulluar në mënyrë modeste Muzeu i Heroit ton nga nxënësit e shkollës nëndvjeçare Avni Rustemi. Në përkujtim të jetës dhe veprës së heroit nga nxënësit e shkollës Avni Rustemi u organizua edhe një koncert. Avni Rustemi ishte mësues, publiciste, deputet në kushtet e ashpërsimit të kontraditave klasore e politikës të vendit nga njerëz të vënë prej qeverisë së asaj kohe. Atij bëhet atentat më 20 prill 1924 pranë pazarit të ri në Tiranë, ku vdes dy ditë më vonë, pikërisht më 22 prill 1924. Vrasja e deputetit shërbeu si shkëndije lëvizjes që triumfoi më 10 qershor 1924. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndahemi bashkë, ju takofshim.